meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili me ndonë thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me djelin, dhe me hanën, dhe me malet, dhe me kotra, dhe me detet, dhe me oqeanet, do tjetë besimtarit pa diskutushëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë fal. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمد عبده ورسوله أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله وتقدس تسمعه فلندرويم ذا مادرويم بافون زودين تون داشوري تشوفشين فال. E lavdrojmë, e madhërojmë dhe e falenderojmë rrathë parë se na krijoi. Na bëri prej muslimanëve dhe muslimaneve, na bëri prej besimtarëve dhe besimtareve. Vëllezër dhe motra të nderuara, ju beqatoft i madhi Zot. Sot do të themi vetëm një thënie profetike. Por që gjithsecili njerin sipërfaqen e tokës është midis dy gjërave që do i përmendim ne. Thot profeti alayhis salam në një transmetim sakt, Zoti i gjithësisë thot e thret Xhibril Eminin. Dhe i thot o Xhibril, unë dua filanin, prandaj duaje edhe ti. Tani imagjinoje vllazë motër nderuar, vetë Zoti i gjithësisë në bazë të veprave të mira, besimit dhe veprave të mira që ka parë ke një person në vazhdimsi. Vjen i kohë që e thret Xhibril Eminin në audiencën e tij hyjnore dhe i thot o Xhibril, unë dua filanin, prandaj duhet ta duash dhe ti. Dhe vazhdon transmetimi i sakt tek Buhari dhe Muslim, thot Xhibril Emini lajmëron gjithë engjëjt e qejve dhe i thot Zoti i madhërisëm e don filanin, duajni dhe ju. Dhe pastaj thot profeti joni dashur alayhis salam, këtij njeriu i zbret mirësia dhe e duan edhe njerëzit e tokës. Tani çfarë kuptojmë? Gjoja e parë është që synimi i madh vllazë motër që janë në xhami, nuk është ç'po bëjmë ne në tokë, është ç'po mendon edhe ç'po ka i madhi Zot në raport me ne. Kush është përkujtimi i tij për ne? Qofë sa i përkujton mirë për ne, kjo është fitorja. Dhe ti ke bërë në tokë atë që dua. Se shumë isa njerëzve çfarë bëjnë? E kanë harruar çfarë doni madhi Zot në raport me ne. Dhe bëjnë, për këtë arsye bëjnë 1001 zeza për të hecën këtë botë. Ky transmetim na tregon qartë, në me shprehje të pakontestueshme, s'ka nevojë për sqarim, që i madhi Zot, qofë se doni person, ai ka sukses në tokë, qofë se se don, ai është i shkatrum. Thret vetë Xhibril Eminin dhe i thot, unë dua filanin, dua edhe ti. Tani pse Xhibril Eminin duhet i thot dhe engjëve të qiellit? Lidhje kanë engjët me ne, engjët kanë lidhje të madhe me ne. Si mendove ti që engjët s'kan lidhje me ne, përveç atyre që kryjnë funksionet që shkryjnë veprat e këto? Kurani thot i gjë, e kam thonë ndoshta para 2 vjetësh me i xhuma vetëm, por ndoshta s'është regjistruar, do ta përsërisë dhe jersë, është shumë e rëndësishme. Thot në Kur'anin famlar, "Elledhina yahmiluna al-arsha wa man fawqahu. Elledhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih." Thot ato që e mbajnë arshin e Zotit gjithësisë dhe engjëjt që janë rreth, që bëjnë vetëm madhërime dhe falënderime, janë me miliarda e me triliarda. Thojnë e madhërojnë Zotin, dëgjoje vëlla dhe motër, e madhërojnë Zotin dhe e lartësojnë atë çdo çast. O yu'minuna bih, dhe i friksohen ati. Po kaq, ka thonë profeti, nuk më është leju në jertë flasë për engjët që mbajnë arshin. Së më është leju, aq, të lartë jam. Vetëm i rasë thot më është thonë,
dhe imagjinoje vetë se kush janë engjëjt që mbajnë arshin që po tregojmë ne na jetë. Thot më shtregu vetëm i rast, më tregu vetëm i fragment vogël. Nga largësia e shpatullës tek veshi i tyre është 500 vjet largësi. Imagjinoje për çka krijesa shbohet fjalë. Thot ato që e mbajnë arshin e Zotit dhe miliardët e trilardët që janë rreth tij që e madhërojnë dhe e falenderojnë dhe e besojnë dhe i friksohen atij, wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Kanë dhe i gjë tjetër që bëjnë ato. Kërkojnë falje për ato që kanë besuar në tokë. Allah, Allah, kaq me famë jemi ne vëllezër motra nderuara, që engjëjt një niveli kaq lart luten për ne. Po. Dhe vazhdon ajeti thotë Rabbena wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Thojnë ato Zot që ke përfshi me diturinë dhe mëshirën tënde çdo gjë. Faghfir lil ladhina tabu wa tab'u sabilaka wa qihim 'adhab al jahim. Çfarë luten ato? Sa ato i din gjërat mirë. Ato luten për ne më mirë se ç'lutmi ne për veten tonë. Rabbena wasi'ta kulla shay'in, sa bukur i drejtohen Zotit. O Zot i madh, që ke përfshirë çdo gjë me diturinë dhe mëshirën tënde. Fali ato cilët pendohen tokë për i besimtarëve të mirë dhe besimtareve. Po të bërë u se bilek dhe janë drejtun rrugën tënde. O kihim, adhab el gjehim. Ato e kam pa vlezër motrë ndërruar e zjarë në gjenimit. Dhe thojnë, o Zotë shpëtoj nga dënimi i zjarë i gjenimit. Ato në vakt e din që në tokë, që ofë se falesh, që ofë se më shirohesh, që ofë se të saktohet që zdo shkosh në zjarë i gjenimit, mungoni diçka vetëm. Dhe vazhdonë. Rabbena wa atihim. O Zot, thojnë ato, jepi gjennetet e adnit këtij personi. Gjennetet e përjetshme. Po jo vetëm. Edhe kush ishte i mirë nga prindrit, dhe kush ishte i mirë nga bashortet, dhe kush ishte i mirë nga pasardhësit, nga fëmijët, futi i madhi Zot bash gjithë në xhenet. Këto engjëj ka ishtë mëdhej, lutën për ne që Zotit na fal, na mëshiroj, na shpëtoj nga zjarri i xhenemit, na japi gjennetet e përjetshme. La dhe motër e ndëruar gjithë që është janë dahet lartë, jo poshtë. Sken, po kuptove këte që po dhemi sot në pak minuta. Së bësh më mashtrus. Po kuptove këte që po dhemi sot, largosh nga intrigantës e i ke bëtë do në vetës. Më qofë se kupton këte që po dhemi në sot, së bësh më do të gënjështarë. Vetëm qofë se do në ti përsh do në vetës bëhu. Më qofë se kupton këte që po vlasim në sot, largosh nga smira, nga zilia, nga e keqe, nga çdo gjë e keqe, sepse nuk e thret Xhibril Eminin i madhi, Zot me i thonë, unë e du filanin, se Zoti nuk e don gënjeshtarin, Zoti nuk e don mashtruesin, Zoti nuk e don atë që bën imoralitete, Zoti nuk i don atë që bëjnë mëkate. E ti çfarë bën? Ruash pra. Se don ti të buron zemra, më qofë se ke kuptu diçka nga feja, të buron zemra që i madhi Zot ta thrasë Xhibril Eminin e ti thotë, o Xhibril, po kur flet ai ka fol ai. Sfet kusht tjetër më mbas ti. Unë e du filanin, duaj edhe ti. E Xhibraili s'ka ku shkon më. Se po foli Zoti gjithësisë dinë ai që sfet kush më. Dhe i mbledh me miliarda e triliarda engjëj që janë në përqindje. I thot, imagjino çfarë famë mund të marrë i besimtar. Tha Zoti e don filanin, duajeni ju të gjithë dhe i vjen thot dhe mirësia në tokë. Pra përgjithsisht e duan njerëzit. Qofse thot profeti alayhis salam, Zoti është hidhur me dikënd. Zoti është hidhru me dikën dhe thret Xhibril Eminin. Thot Xhibril, unë thot nuk e du filanin, as ti s'duhet ta dush. Thot as Xhibril Eminin nuk e don. Pastaj thot i thret gjitha engjëjt e qejve. I madhi Zot thot nuk e don filanin, pra është mallkuar i person. Tha as ju s'duhet ta doni, tha pastaj i vjen urrejtja në tokë. I keni pa njerëzit që bëjnë mëkate, që bëjnë gjinafe, qofë me pushtet, pa pushtet, kushdo qofshin, dhe më qofë se i rrin dikush afër, i rrin për interes, kur se donë. Se intrigantin, mëndjemadhin, të keqin, mëkatarin, atë që bënë 1001 zeza, ku se donë, dhe i që i rrin për në interes, për në i lekë që i e, për në interes që i bënë. Lezër motrë të ndëruar, situatë është rezikshme. Në nga ka donë Zotë i amanet, këto që i të gjonë këtu, du të mi shpërnda. Pse? Qa është këtë jetë asot? Ja, bëj analizë, mund të t'i them dy gjëra, kur dalësh bëj analizë, ati që është bëj jetë azot. Mashtrim live dhe virtualisht, dhe femrat zhvishen me që shofin femrat, s'ke për gjëtë gjëtë tjetër, baj mend këto. Dy gjëra ndodhin sot në shoqëri. Mashtrim live, kur takohen gjithë ditën, mashtrojnë një tjetër njerëzit dhe virtualisht me bigjoz, herë mbajnë shpresë e kazinoja, herë ke Messi, ke Ronaldo, se po bën gol të fitoj këmë bigjoz, edhe pastaj ka dalë modat e reja që po dalin dita ditës, femë në të zvishën sa më shumë, me shqytërin gjithë ditë dupa femërët. Fëtëm këte pashofim, që më thoni i gjë që bëjnë. Ma shtrojnë për legë një i tjetërin gjithë ditë në bëjnë e i zullum,
Nga mëgjesi deri në darkë, shqyri madhi zotë që i ven gjumë, edhe në gjumë ndoshta andra shovin, po s'bëjnë dëmë se andra s'bëjnë, në prapë të mashtru dhe në ndër, edhe e dyta, femna qëvishën, u qëvesh dhe filania, filania që u qëvesh, gjithë mediat janë lajthit duke dhënë se si qëvishën, sjep njëri për shkencën, për arsimin, për mirësim, për zotin, për krijimet, për duke dhënë si qëvishën, si nuk qëvishën, e me shkë qëfarë bëjnë gjithë, shovin femrat kanë në ngrackë. A kjo është qëllimi, apo qëllimi është të thrasi madhi zotë Xhibril Eminin? Bëj logari mbrapa, këto që bëjnë këtë lojet e presin ditët ku me dhënë shpirt. Pasha zotin, presin ditët kur përjapin shpirt, asë i gjozë bëjnë. Qëtë ditë rëtullohen rrëth kësaj zotë në falë. Ato që i kanë drequ i madhi zotë e ty të begatoft i madhi zotë që ka arsot në gjamia pa i që në të gjonë. Kudo që ofshin, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, kudo që janë, na kanë ngërku lutje zotë i begatoft dhe i dhovë njërsi, pa fund, kudo që janë gjithë muslimant. Por, do në kujdes, Zot në hasha lilla me thirë Xhibril Eminin me emrin ton me i thonë që unë e urej filanin, ti s'do t'a dush. E shkon gjithë problemi vla dhe motër e ndëruar që pos desh i madhi Zot, nuk të vlen as i gjo që bon. Qofë se i madhi Zot hidhërohet, jeta jonë është e kotë. Imagino i tha ati, ishte shume, a i do të me ofendu, tha, u bërë ti mërqen, nuk e ofendu. Tha, kujto se po më ofendon, që ofse tham ka shkryt Zoti me shku në gjenet, jam më i mirë se qeni. Që ofse unë jam kriminel dhe do shkrym zjarë, jam më kej se kafsha. Kjo është ndarja. Zoti na e kalon dorë. Inshallah vlezër motrë ndëruara me mend kokë, me zemër të pastër, me burim shpirtëror të sinqertë dhe të mirë, me besuke i madhi Zot dhe me shtu veprat e mira. Kjo është shpëtimi. Tjerat pastaj mos haroj gjë. Qofse i madhi Zot sakton dhe thot, o Xhibril, unë e du filanin, a i di çdo thot me i thonë, unë e du filanin, që do e begatoj në të gjitha anët, në këtë botë dhe në botën tjetër. Mos kujto që me dash Zoti, jo vetëm kështu virtualisht, me dash Zoti do të vinë gjitha rrisjet, gjithë mirësitë, gjithë lumturia, gjithë begatia, çdo gjë e mirë është me ty. Çdo me dash Zoti, a di çdo thot, që të të vijë engjëlli me ta marrë shpirtin me respekt. Me dash i madhi Zot, ose ndusi supremi i universit, me dash Zoti do të thotë që në jetën e varrit ti je në kopës prej kopshëve të xhenetit. Me dash i madhi Zot do të thotë që dalësh në paradinë ditën e gjykimit, respektojnë engjëjt në rjesht. Të do i madhi Zot do të thotë që kur të ringjallësh ditën e gjykimit hapen portat e xhenetit, hysh në xhenet. Do të thotë që do i Zoti është që ti të falësh namaz, ti të agjërosh, ti të japësh zekat, ti të shkosh në haxh. Të doj Zoti do të shikoj që ti i do prindrit i respekton, ti ndërtoj familjes ndosh, ti sillesh mirë me musliman, me muslimane, ti e ke fjallën e but, ti e ke fjallën e ëmbër, ti e ke fityrën e busqeshur. Kur ti bësh gjitha këto në kompleksi i madhi Zot, hedh një dashurit madhe hynore, begatuash dhe ndryqoash ti nga gjitha anët i qofshim falë Allahut ma mushu. E kullu matës të mjërunu, e stakfirullah e liu, e lëkum, e lisa iril muslimin. Elajna asen el kelami wa eblegan nidham. Kelamullah el melik el aziz el allam. Lezër motrë ndëruara na falti madhi Zot gjitha gjinave të jetës tonë. Lezër motrë ndëruara na mëshiroft më mëshirusi mëshiruzve. Kemi i lutjet veçanti madhi Zot na i falë dhe mëshiro babalaret edhe nëna tona. I madhi Zot na i arsimon, na i bot moralshëm të ndershëm, na i falë dhe i mëshiro të rinjtë dhe të reja tona. I madhi Zot fëmijët që porriten prej muslimanëve dhe besimtarëve, bëj dietar hafiz Kur'anit famlar të ruaj nga çdo e keqe. I madhi Zot na bën të vdesim me shahadetin la ilaha illallah dhe ti je i kënaqshëm me ne. Zot na jep xhenetet e firdeusit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhehenemit. O Zot i madh, nëse shkojmë në xhenet, na mundso ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde, ti je më i bukur, më i lartë, më i miri, të qofshim fal. Ibadallah, inna Allah yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqim as-salah. Meditoj në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sado dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, edhe me galaktikat, edhe me tokën, edhe me diellin, edhe me hënën, dhe me malet, dhe me kodrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do tjetë besimtarit pa diskutushëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që nga ka dhe neve mirësi pa fund, ai që nga ka përkëdhel dhe mbulu me të mirët, e ti si mund t'ja humbi njëriut, gjitha këto që thami ka dhe në falas.